është bërë një tradit tashmë që në qytetin e Lezhës, por jo vetëm, Cafe Pascalin gëzon klientët e saj të besueshëm me dhurata në shorteun e këtij fillim viti. Që në orët e para të mëngjesit, shumë klientë të këtij dyqani të Cafes Pascalin në qytetin e Lezhës janë paraqitur dhe interesuar për shorteun e mbajtur të hënën e 15 janari 2024, duke shpresuar kështu që me anë të një kuponi të hedhur në kutinë që shërben posaçërisht për këtë shorte, të mund të bëheshin fituesit e disa dhuratave që Cafe Pascalin ka vënë në dispozicion për më fatlumët. Në një proces transparent, si që shihet edhe në pamje, punonjës të Cafe Pascalin Lezhë kanë përzgjedhur në mënyrë rastësore biletat të cilat pas telefonatave janë bërë një mundësi reale për secilin klient të Cafes Pascalin që të fitojnë nga një dhuratë. Marte Palin. Hane Marko. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Nga Cafe Pascalina ju marrim, jeni përzgjedhur për një si fituese të nxjerrëve. Ju lutem a thoni një pak emrin siç e keni shkruar. Hane Marko. Okej, zonja Hane. Me kartën e identitetit të paraqitesh tek dyqani jon, ngjitur me policinë në Lezhë. Po, të shani kafe. Po, të Cafe Pascalina. Falem njërë, sot, e? Kur të keni mundësi edhe tani? O, të të rritë dhe, të të vimë si gjithuet. Ok, falem derit. Falem njërë, si o shënjë. Zoj Bajrami. Jo. Alo, përshëndetje. Po. Me zonjen Zoj Bajrami flas? Po. Ju mërë nga Cafe Pascalina, jeni fitues se një seti pjatash. Ju lutem me kartën identitetit të paraqitni tek dyqani jon. Ja, faleminderit. Kalofshim. Vera Bardhocaj. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zonjen Vera Bardhocaj flas? Po. Jeni fitues se një seti filxhanash të Cafe Pascalina ngjitur me policinë në Lezhë. Ju lutem me një kartë identitetit vini të tërhiq një dhuratën tuaj. Me kuptuat? Te Cafe Pascalina në Lezhë. Po, po, faleminderit. Drita Ndreca. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zonje Drita Ndreca flas? Po. Jeni fitues e një seti filxhanash te Cafe Pascalina, ngjitur me polici. Ju lutem me një kartë identiteti vini të tërhiqni dhuratën. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Kalofshim mirë. Astrid Marku. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me zotin Astrid Marku flas? Po. Ju marrëm nga Cafe Pascalina, jeni fituese një seti filxhanash. Ju lutem me një kartë identiteti vini tek dyqani që ta tërhiqni dhuratën tuaj. A po shkon nesër? S'ka problem, kurdo se të keni kohë. Dhe në qaj ora? Tre gjys. Dhe në tre gjys. Faleminderit. Sipas punonjësve së pikës së shitjes të Cafes Pascalin në qytetin e Lezhës, kjo nuk përfundon këtu, pasi Cafe Pascalin gëzon gjatë gjithë vitit klientët e saj me shorte, oferta dhe promocione, ndaj duke ju uruar një vit të ri sa më të mbar, ju fton të blini sa më shumë kafe cilësore, pasi sa më shumë blerje, aq më shumë mundësi të arta për të bërë fitues i dhuratave të shumta.